Më 9 qershor 2026, u nënshkrua kontrata e Bashkisë Kamës me firmën fituese që do të asfaltojë rrugicat e një bloku banimi në fushë Kamës, të premtuar para zgjedhjeve. Ky proces prokurimi i manipuluar nga stafi i ngushtë i Rakip Sulit ka favorizuar biznesmenin nga Burreli, Arben Çela. Duke parë se si u zhvillua ky tender, ku diferenca mes fondit limit dhe ofertës fituese është 30.5%, dyshojmë se në fund mund të kemi një asfalt si për rrugicave sa për të mashtruar elektoratin e zonës. Kjo ka ndodhur edhe herë të tjera në këtë qytet, ku rrugët janë shtuar disa herë para zgjedhjeve dhe i ka prishur më pas shiu i parë i dimrit. Bëhet fjalë për tenderin e Bashkisë Kamës me objekt ndërtim rrugë bloku 2 fushë Kamës nga rruga Kosova Argjinatura. Për këtë projekt, parat financohen nga buxheti i Bashkisë Kamës për vitin 2026. Sipas dokumenteve, fondi limit është përllogaritur në vlerën 199.1 milion lekë ose rreth 2 milion euro. Janë 48 rrugica të shkurtra, nga të cilat vetëm 4 prej tyre janë parashikuar të kenë trotuar. Tabela rreshton rrugicat Monte Carlo, Bashkëtesa, Miqësia dhe Mozart që do të pajisen me trotuar, ndërsa 44 rrugica të tjera janë projektuar shumë të ngushta, ku nuk është parashikuar kalimi këmbësorëve në trotuar. Projektin e ka firmosur vetë kryetari i Bashkisë Kamës, Rakip Suli, të cilit i pëlqen shumë të bëjë foto gjatë asfaltimit, por që pas zgjedhjeve nuk kujdeset shumë për fatin e rrugëve dhe të banorëve që i përdoren. Njoftimi i tenderit u bë më 7 prill 2026, ndërsa procedura është mbajtur 2 javë më vonë. Operatori ekonomik kontraktues Ulla SHPK u shpall fitues me ofertën 138.3 milion lekë të reja pa TVSH më 26 maj 2026 në një proces të dyshim. Sipas Open Data Albania, ky tender është me flamur të kuq, sepse paraqet dyshime për korrupsion dhe favorizim fitues. Dhe në fakt, komisioni i autorizuar nga Rakip Suli ka skualifikuar të gjitha kompanitë konkurruese përveç kompanisë Ulla SHPK me pronar Arben Çela. 5 kompani u skualifikuan kryesisht për mungesë të sigurimit të ofertës ose plotësim të gabuar të dokumentacionit. Ajo që bie në sy është mungesa e konsideratës për ofertat më ekonomike. Kështu, Bashkimi i kompanive Klaiger Konstruksion dhe vëllezërit Tysa ka propozuar ta bëjë asfaltimin me 134.7 milion lekë pa TVSH. Në këtë nivel është edhe Bashkimi i kompanive Kompani Riviera 2008 dhe INA, që ka bërë ofertë me vlerë 135.9 milion lekë. Kurse kompania Ulla SHPK ka fituar 107 tendera publik me një vlerë totale për rreth 30 miliard lekësh, ku shumica janë marrë me flamurin e kuq korruptiv. Arben Çela është pronar i Ulla SHPK, të quajtur më parë vllaznia ndërtimi i IS, dhe më herët ka qenë një klient i pushtetarëve të Partisë Demokratike në Dibër. Ai është lakuar disa herë si kandidat i kësaj force politike. Ashtu si shumë biznesmen dhe oligarkë të tjerë pranë Partisë Demokratike, Çela pas rënies së Berishës nga pushteti nisën të afroheshin me pushtetin e Ramës, me qëllim për të vijuar të marrin tendera në saj të lidhjeve politike. Ai nisi të shfaqej edhe në takimin e kryeministrit Edi Rama për bashkëqeverisjen, ku në një rast mori mikrofonin dhe tregoi se si e kishte zgjidhur një hall, duhet të merrte ca lekë tenderash në Bashkinë e Klosit. Më vonë në shtator 2019 u shfaq në kryeministri pranë me mikrofon në dorë dhe pas kësaj Arben Çelës u çel Ulla për tendera me vlerë 10 miliona euro nga kryebashkiak dhe drejtorët e Edi Rama. Por jo të gjitha institucionet kanë qenë në komandën e Edi Ramës. Kontrolli i lartë i shtetit ruan një lloj autonomie në auditimet që kryen. Konkretisht zbulohet se Ulla SHPK merr parat edhe për punë të pakryera, pasi përfiton tendera. Këtë e thot raporti i kontrollit të lartë i shtetit i vitit 2023 për Bashkinë Klos. Dokumenti tregon se Ulla SHPK është paguar për punë të pakryera sipas kontratës për ndërtimin e Muzeut Historik Kulturor të Klosit. Në rastin ton, kontrata nga Rakip Suli për Ulla SHPK jepet para zgjedhjeve të ardhshme vendore dhe ka një prapavi elektorale. Në vitin 2025, opozita ka kallëzuar në prokurorinë e posaçme kryebashkiakun socialist të Kamzës. Sipas dokumentit të dorëzuar në SPAK, pretendohet se Rakip Suli ka hedhur asfalt elektoral në disa zona të Kamzës me qëllim deformimin e vullnetit të qytetarëve në zgjedhjet parlamentare të 11 maj. Kujtojmë se kryetari i Bashkisë Kamës, Rakip Suli, është paraqitur dy herë në SPAK në nëntor 2023. SPAK po kryen hetime për vepra të ushtrimi ndikimit të palishëm, shpërdorim detyre, shkelje barazisë në tendera dhe korrupsion, pas kallëzimit të banorëve të Kamzës. Rakip Suli është denoncuar edhe nga një grup këshilltarësh të Bashkisë Kamës, duke u referuar raportit kontrollit të lartë të shtetit pas kontrollit në këtë institucion. Burime bëjnë me dije se SPAK po kryen hetime për zyrtarë të Bashkisë Kamës lidhur me tenderat e pastrimit të qytetit dhe dëmshpërblimet për tërmet. Pas kallëzimeve të mbërritura në strukturën antikorrupsion, ky institucion ka regjistruar procedim penal, ndërsa hetimet po kryen nga prokurori Elvin Gokaj. Mësohet se për këtë çështje janë thirrur dhe janë marrë në pyetje disa drejtorë të këtij institucioni dhe janë sekuestruar dokumente nga Bashkia Kamës. Kallëzimi i fundit SPAK për Sulin është bërë në prill 2025 për shpërdorim detyre. Ju pëlqeu kjo video? Atëherë bashkohuni me ne. Na ndiqni në Instagram, Facebook dhe TikTok dhe bëni subscribe në YouTube. Klikoni like dhe share dhe aktivizoni njoftimet për të mos humbur asnjë video të re. Faleminderit për mbështetjen.